Ne thjes po kërkojmë si qytetar drejtën tonë një hyrje dalje, sepse është akses deri në Komës. Dhe më tej, kjo është shqiptarëve dhe një oligarkë. Ku është shitet historik? Kjo bllokaria i PS-s. Ne të mbes kjo rrugë. Ç'është politike? E bllokuar. I ne bash, i barabartë. Rrugën, ka do të hyn, ka do dalit, kena punë. Ku jeton policia? Jeton Shqipëria do të shkoj. Au. Të morën vesh asë gjo. Alo. Ja të merë në kasëria, nga Iraku. Pezullohet, apo penalizohet dhe... Por shto gjo, por shto gjo. Arogancë e qeverisë, arogancë dhe e këtyre ndërtusëve, oligarkëve, sot ka rritë në kufit e lashtashme. Nuk mund të lehet ky popull pa i dhonë një shpjegim. Pa i dhonë një shpjegim se si duhet procedohet në këtë rrugë. Qëçi i po thirrë të gjithë banorëve dhe fermerëve dhe bizneseve, ne do jemi në shtetje, protestat të përshkallëzohen jo vetëm këtu në Tuman, në rreth rrotullimit të Tuman, por në gjitha fshatrat e kësaj zone, duke filluar nga Tumana deri në Rrinas. E drejta e pronës është një nga drejtat themelore të njeriu. Dhe këta banorë sot janë këtu për të protestuar për pronën e tyre, për familjen e tyre, janë këtu për të protestuar për bizneset e tyre, për mundin sakrificën që kanë derdhur ndër vite, që ky kryeministër po i shkatron. Sepse kemi një kryeministër që nuk i ka as pak prioritet qytetarët. Kemi një kryeministër i cili, nëse do kishte minimumin e përgjegjësisë, do ishte sot këtu me këta banorë për të bërë transparencë mbi këtë projekt. 1.3 miliard euro ky koncesion. Dhe pikrisht këtu, në aferën e radhës së Tiranës, unë kërkoj nga Tio Mazhranc ngritjen e një komisioni hetimor. Po do t'i pagojnë gjithë shqiptarët 1.3 miliard euro, 60 milion euro i kilometër rrugë, nuk ka 7 shtetet e Europës me marr bashkë, nuk bo kilometri 60 milion euro. Ata e thon fjalën gjithë ditën, të vinë këtu, ti dëgjojnë, të komunikojnë dhe s'kërkojnë asgjë më shumë, përveç se më hap rrugën që të shkojnë në shtëpi vet. Dhe mos më ia vlerësu tokën. Metri katror 2000 lek, kur paketa cigares bën 3000 lek. Ku i kanë pak këto? Metri katror tokës 2000 lek, dhe bëka më pak se i paket cigare. I kemi gjuhë në këto kompanit, i kemi gjuhë gjitha, po këtu pronari është vetëm një. Ai e ka emrin Edi Rama. Ai është pronari. Ai do t'i bëj këto, vi këtu të flasim me banorët, u barilesë, o toka këtyne, o prona këtyne, këtyre u takonë.